në çdo vend, në çdo shoqëri ku religioni ka një shtrat kulturor, një histori kulturor, sigurisht që përbën një pol shumë të rëndësishëm. Shumë zhvillime edhe për te e religionit dhe jashtë religionit kalojnë dhe ndikohen nga bota religioze. Kjo është, si thua, formulë gjithë botën. Për herë të parë, ndoshta, këtë vit bëri buj në Kosovë një iftar që u bën në kishën katolike të Kosovës. Dhe sinqerisht unë në Shqipëri nëse do ndodhte nuk do përmojnë dhe fare. Tu është tradit. Dhe unë çuditem përse shqiptarët tanë për një gjaku, për një historie, e kanë kaq të vështirë të komportohen me pjesën tjetër të shqiptarëve të cilët nuk ndajnë të njëjtën besim. Shqiptarët e Shqipërisë nuk kanë patur kur problem me atë fishtën. Krenohen me atë fishtën. Shqiptarët e Shqipërisë, po besoj që dhe gjithë shqiptarët po i përmend, si thuash, për të patur, ndoshta edhe për të rikthyer në memorien tonë disa fakte historike që ndoshta na kanë bërë keq dhe i kemi harruar. Na kanë bërë keq pse i kemi harruar. Shqiptarët krenohen me fanolin. Shqiptarët krenohen me padrën tonë arabën, me shllakun, me Vebit Dibrën. Domethënë çi ka gjetur këto shqiptarë? Ibrahim Dalliun, patjetër. Firmtar të pavarësisë, pjesëmarrës në Kongresin e Dibrës, Kongresin e Manastirit. Pra shqiptarët krishterë, musliman, qoftë klerik ose jo, intelektual që i përkisnin komunitetet e tjera e kanë bërë këtë vend, zoti Nazarka, duhet bim dakord. Tani çfarë ka gjetur të pjesë shqiptarëve tonë, qoftë në Maqedoni, qoftë në Kosovë, që shkelin mbi gjakun e tyre, mbi gjakun shqiptar. A nuk shikojnë këto se si në Itali bëhen iftare në përkisha, në Britaninë e Madhe, në Pallatin Mbretëror këtë vit, presidenti Trump në Shtëpinë e Bardhë, ndërkohë që këto janë emigrantë atje, thjesht jepën mesazhe që diversiteti, qoftë religjioz, qoftë kulturor, qoftë etnik, nuk është arsye për të bërë luftë, për të urrëtur njëri tjetrin, ndërkohë që ne nuk kemi emigrant, shqiptarët nuk janë emigrant në Kosovë, shqiptarët katolik, po ashtu shqiptarët ortodoks në Maqedoni nuk janë emigrant, po janë autokton. Nuk e di se çfarë i ka mbetur asaj që ju e hapët në fillim të emisionit logos tonë të famshme, jam krenar me qenë shqiptar. Faktikisht krenaria është diçka tjetër, po krenaria do vepër, do produkt. Dhe këto janë ato pjesë cilët duhet na turpërojnë kur i themi njëri tjetrit shqiptar, sepse e marrim Shqipërinë dhe fusim nëpër xhepa religjioz ose xhepa etnik dhe përjashtojmë pjesën tjetër. Kjo është dëmi më i madh që ne shqiptarët i bëjmë shqiptarizmit. Dhe sa për ato që nuk duhet marr shumë kohë, sa për ato që na paska disa njerëz që mund të rëmbem për historinë e Shqipërisë madhe, e vërteta zoti Nazarku është që shqiptarët nuk kanë luajtur kurrë për të pasur Shqipëri të madhe. Kjo ka qenë justifikim për të marrë një pozitë mbrojtëse ata që luftojnë për Serbinë e madhe dhe ato që luftonin dukur për Greqinë e madhe. Kërkonin ta justifikonin. Shqiptarët për hir të vërtetës, përveç se bërtasin ndonjëherë në stadiumet kur luan kombëtarja, ne nuk kemi asnjë akt, asnjë veprim që të krijohet Shqipëria e madhe. E kisha pak kritik, po besoj që do ma mirë kuptojnë. Në të njëjtën sens kritike kam dhe unë, edhe bilek që kur e nisa emisionin e kisha në këtë linjë, pra është faji politikës. Edhe i klerit ti e zgjerove me ato që edhe i klerit. Mos haro që shqiptarët në Kosovë kanë bërë protesta për Nën Terezin, që mos bëhe katedralje katolike në Kosovë. Kjo është turp i madh. Kjo është turp i madh. Shqiptarët nuk mund sillen me shqiptarët muslimanë e kanë fjalën sepse janë mazhorancë, nuk mund sillen me shqiptarët e tyre katolik ose ortodoks, si të shillen maqedonasit me shqiptarët ortodoks, ose serbët me muslimanët bosnjak ose shqiptarë kështu me radhë. Ne nuk mund t'i imitojmë këto raste të këqija brenda llojit ton, brenda gjakut ton. Ti ke shumë të drejtë, ne do t'i kthehemi prapë kësaj teme. Nën Tereza vjen nga Shkupi, por ama katolik shqiptar në Shkup duhet të jenë me gishta nëse ashtu, por ne do kthehemi për këtë temë, por mos e ecim brapa. Josif Bagheri kur fillon të shkruhet, takohet me Naim Frashërin dhe flasim për gjuhën shqipe dhe thot në këtë rekë ton vake take të na thon. Vake take është term slav. Thot nuk e lejojmë. Pra ne i dim dhe ne duhet të dalim ballë gjërave pikrisht me një
dashuri duke kuptuar se dhimbja nuk shërohet lehtë. Do flasim edhe për Bektashianët e Maqedonisë, që është një nga angazhimet e tua kryesore jetësore, por tashmë duhet flasim për shtetin Bektashi. Pra, Rama foli në OKB pasi një artikull në New York Times ishte në Ballin, pra ishte hapte diçka jashtëzakonshme për një shtet të vogël dhe të parëndësishëm si ky yni. Kjo iniciativë e Ramës për ta shpallur publikisht një qëllim të tillë ishte koordinuar apo jo me kryegjyshatën botërore? Ju i mbuloni marrëdhënie me jashtë, kështu që duhet ta dini këtë gjë. Së pari, në Shqipëri nuk janë kuptuar mirë gjërat për këtë ngjarje, për shkak se para se me fol për ngjarjen duhet të dish brenda institucionin kryegjyshatë botërore dhe në atë kryegjyshatë botërore e cila udhhiqej nga 90-ta nga Dede Reshat Bardhi, kur edhe i pari kërkoj, dhe më thonë kërkesa e ti çka ishte? Ishte ribërja e ligjit që Bektashit e kishin më parë. Pra, kryegjyshata botërore bektashiane nuk është e bërë. Eksakt, po, nuk është ndërtuar këtu sot që të kërkohet. E dyta, ne nuk mundemi, se unë nuk kam të drejtën të flasë kryeministri i Republikës, unë jam shtetës shqiptar për shkak se për të ushtruar detyrën e marrëdhënies ndërkombëtare në kryegjyshatë botërore, duhet të jem pikërisht edhe mirë, po unë nuk e kam statusin diplomatik, si që ka Babamondi. Babamondi ka pasaport diplomatik, e kanë gjithë krerët e komunitarët fetare. Do me thonë, ne në kryegjyshatën botërore kemi dy shtylla të rëndësishme. Dhe shtylla e parë është se ajo kryegjyshatë është botërore dhe ke komunitetin bektashian të Shqipërisë, njëjtë siç është qendër komuniteti bektashian i Maqedonisë, i Kosovës. Jo, duhet, është me rëndësi për të ditë, për shkak se po ti dinte, po ti dishin njerëzit që veç i kemi ndigju në për kësi la... Tani, ajo, ju jeni tash duke u dhinë. Po, atëherë. Pak është faji tyre që si din, ose që s'ka patë pak është më i madhjon. Për shkak se kryegjyshata botërore bektashiane edhe njëherë, kur flitet për botërore është diçka tjetër, kur flitet për komunitetin bektashian të Shqipërisë, është tjetër. Dhe kryegjyshi botëror bektashian Babamondi është kryetar i komunitetit të Shqipërisë dhe është njëherët kryegjysh bote. Si kryetari komunitetit bektashian të Shqipërisë, ai ka një rol të veçantë brenda Shqipërisë, ku janë 6 zona të ndame. Pra, ne në Maqedoni, komuniteti bektashian në Maqedoni nuk e ka pozicionin e kryegjyshatës botërore. Nuk është i ndërlidhur me të juridikisht? Juridikisht është i ndërlidhur, se në statutin ton thot gjyshata ose komuniteti bektashian i Maqedonisë është pjesë e kryegjyshatës botërore. Dhe kryegjyshata botërore luan një rol. Kjo vlen edhe për Kosovën? Kjo vlen edhe për Kosovën, mirë po fatkeqësisht në Kosovë nuk e kemi të drejtën, se në Kosovë nuk jemi të regjistruar. Në Kosovë ende nuk ka ligj për fen. Shqipëria është e rregullt në këtë drejtim, për shkak se në Shqipëri kemi brenda bashkësive fetare ekziston një harmoni ku njëra tjetrën e ndihmojnë. Dhe unë marr sot për këtë moment duhet të faleminderoj komunitetin musliman, të cilët kanë luajt të Shqipërisë, që kanë luajt një rol shumë të rëndësishëm në qetësimin e
gjashreve edhe problemeve që ne i kishim si Bektashi në Maqedoni, duke u vënë në mbrojtje dhe duke na ndihmuar. Kur pyetni për rolin e kryeministrit, unë nuk jam kryeministri i Shqipërisë dhe nuk kam të drejtën të flas për diçka që si ai e sheh shtetin, si ai edhe çfarë roli kanë pjesëtarët e tij, unë mund të flas për kryegjyshatën botërore bektashiane, e cila gjatë kohës që nga Dede Reshati dhe është emëruar disa herë, është treguar edhe në për mjetet e informimit, këndej në Shqipëri ka kërkuar rikthimin e statusit. Rikthimin e statusit, dhe ne duhet të jemi këtu të vetëdijshëm një gjë. Kryegjyshi botëror Babamondi, kur takon dhe kur ftohet nga komuniteti bektashian i Maqedonisë, ftohet si kryegjysh. Ndërsa në Shqipëri, takimet që i bën me diplomatët e Shqipërisë, ai i bën në kuadër të një ambasadë apo një institucion ndërkombëtar me nivelin kryegjysh, që është ndërkombëtar, ose i gjyshit të Shqipërisë. Dhe këtu janë dy dallime të cilët ne duhet t'i kemi të qarta. Në Shqipëri për momentin ende nuk e kemi ligjin i cili i jep të drejtë kryegjyshit botëror të shkoj dhe të marrë pjesë në një, se kryegjyshata do t'jetë vetëm mbrojtëse e bektashizmit në botë, 33 shtete. Si mundet, ju lutem, si mundet një kryegjysh i gjyshatës, apo ta marrim të komunitetit Shqipërisë, nëse ai ndërhyn në Maqedoni, vinë ndërhyrje ndërmjet dy shteteve, ose ndërhyrje të komunitetit me komunitet. Pra, ligjet dhe ligji në legjislacioni i çdo shtetit ndryshon. Kryegjyshata botërore me këtë moment, kur merr statusin e vet diplomatik dhe po flasim për status shtetëror, po flasim vetëm diplomatik. Statusin shtetëror... E ka statusin diplomatik, Ne statusin diplomatik, kur ta kemi, zoti Gjinishi... E keni, e ka Babamondi. E ka Babamondi. Po unë udhtoj me Babamondi. Ka pasaport diplomatik, ai është statusi. Unë udhtoj me te, dhe si shefi marrëdhënies me jashtë nuk e kam pasaportin diplomatik. Po pse duhet ta kesh? Pse duhet ta kem? Po pse duhet ta kesh? Po atëherë si mendon? Më tregon një prift katolik ose ortodoks si ka status diplomatik. Pse do ta keni ju? Prifti katolik ka një pasaport nga Vatikani. Shqiptar, kanë pasaport nga dhe prifti ortodoks ka orientimin e vet. Unë nuk mund të flas për fetë dhe ligjet e brendshme të komuniteteve të ndryshme. Nëse mund të themi disa gjëra, pasi mbaroj. Atëherë, për ta pas, zoti Gjinishi. Se nuk është çështje pasaporte kjo. Jo, vazhdoj, mbaroj. Jo, unë kam ardhur këtu për ta mbaruar. Qartë, jo, mbaroj idenë, domethënë se fillojnë mos mu. Kështu fillo. Unë kam respekt për... Jo, se s'kam filluar të flas akoma, prandaj e kisha fjalën, mos merr kohë. Ju e keni edhe për të folë, se liria e të folurit është ajo që vetë kryegjyshata do ta mundson lirinë e të besuarit dhe lirinë e çdo bektashiu që ekziston në rrezullin toksor. Ndryshe, një kryegjysh kur do ta ketë të drejtën që t'i mbroj bektashit, ne kërkojmë t'i mbrojmë bektashit qashtu njajt me urdhër që ju na keni ndihmuar neve deri sot.